për të mirëpritur ekspozitën me skica dhe vizatimet të Lindelis në Shkodër, ka hapur dyert Muzeu Diocesian. Vizatimet e piktorit të njohur që ekspozohen në shtëpinë e tij kanë në qendër portretet e figurave të ndryshme që janë të njohura në qytetin ku ai jetoi, në Antrodoko të Italisë. Këto vepra ekspozohen për të mbajtur gjallë artin e tij që është realizuar mes vuajtjeve të mëdha shpirtërore dhe artistike. Janë skica shumë interesante sepse ato sjellin, si thua, figurativisht përpjekjet e Lindelis për të lënë personazhet jo kryesore, po personazhet e zakonshëm të jetës së zakonshme të Antrodokos. Për studiuesen Barbarica, krimtaria e Lindelis ka një rëndësi të madhe jo vetëm për të si artist, por edhe për Shqipërinë. Lindelia ka një rëndësi të jashtëzakonshme për krimtarinë e tij, por ka rëndësi shumë të madhe për krimtarinë shqiptare, do ta quaj edhe të tillë, kur ai vjen dhe ekspozohet në Shqipëri, sepse asnjëherë nuk e ka lënë si thosh temën shqiptare, nuk e ka lënë asnjëherë ta anashkaluar. Ajo që është rëndësishme është që me 9 prill do të vinë dhe pikturat e Lindelis. Veprat e Lindelis janë të shpërndara në koleksione publike dhe private në mbar botën, si në Vatikan, në Rom, në Kanada, në Gjermani. Por çfarë vendi është dhënë Delis në Shqipëri? Është shkruar për Lindelin, i është dhënë vendi i dur, por nuk ka, si thua, njohja e publikut është me e pakët, është si thua e cunguar. Piktori i shenjtorëve Lindelia ndërroi jetë në prill të vitit 1994.